Ky segment u mundësua pjesërisht nga Sunny Shores Travel. Për bileta aerore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Sami Ademin. Të dashur teleshikues, mirë dita. Kemi mbritur në emisionin ton të gjashtë për sezonin e 11 të prodhimit të pasqyrës shqiptare. Si që keni ndjekur edhe vetë gjatë këtyre viteve, prirja jon është pasqyrimi e jetës kulturore artistike në komunitet. Nisma si kjo që do të paraqesim sot, kanë gjetur dhe do të gjenë edhe në të ardhmen pasqyrim në minuta tona. Është fjala për nismën e zonjës Redina Tili, e njohur edhe si këngëtare në fillim të viteve 90, por sot ajo vjen para jush me një profil tjetër. Së bashku me bashkëshortin e saj, Blendi Çotën, ajo ka ngritur një sipërmarrje ku ndërthuret biznesi me artin. Biseda që zoti Lena zhvilloi me Redinën është e dyta për pasqyrën shqiptare, edhe shkaku B, seria më e fundit e prodhimeve të kompanisë Red Blend Art. Grup portretesh të figurave më të shquara të kombit shqiptar. Do ta transmetojmë me njëherë pas reklamave. Redina, mirë se erdhët në minutat e pasqyrës shqiptare. Faleminderit Ilir dhe jam shumë e kënaqur që keni ardhur përsëri të takohemi në studion tonë të re. Po, dhe me këtë rast, mirë se ju gjeni në këtë vendollje të re. Mos gabojnë, ne jemi takuar për herë të fundit për intervistë rreth 2 vjetë të shkuara në një vendodhje tjetër, në një studio më modeste. Që atëherë, çfarë ka ndodhur, çfarë ka ndryshuar? E që atëherë, biznesi është rritur, kështu që kemi lëvizur në këtë vend këtu. Kemi marë punonjës, disa punonjës të rinj, kryesisht janë piktorë shumë të kualifikuar, disa nga ata janë me dy universitete. Leti rifreskojmë dhe njëherë të lëshikuzve kujtesën, se me qëfar meret konkretisht kompania juaj? Kompania Red Blend Art meret kryesisht me art të personalizuar. Në përgjithësi, njerëzit kanë shumë fotografi që i kanë të dashura, fotografi që i kanë të lidhura me momente të rëndësishme të jetës vetë. Si për shembull fotografitë dasmave, fotografitë fëmijëve, ose qoftë edhe fotografi që kanë të bëjnë me vendlindjen, ose qoftë edhe një peisazh që nuk ka të bëjë fare domethënë me asgjë, po thjesht njerëzit e kanë qejf. E kuptoj. Dhe ne e marrim të fotografi dhe e kthejmë në pikturë vaj. Shumë shkurt, por si proces nuk më duket dhe aq i thjeshtë. Jo, procesi nuk është aq i thjeshtë sepse çdo pikturë kërkon kohën e vet. Qartë. Kështu që me thënë drejtën ka goxha punë, çdo pikturë që bëhet, që të arrish atë që do klienti, edhe që të arrish edhe rezultatin që do dhe ti vetë, sepse duhet jetë profesionale. Është një proces komunikimi vazhdueshëm me klientin? Pa tjetër, është gjithmonë proces komunikimi. Do me thënë, ne e mendojmë se si duhet të duket ajo pikturë, në bazë të kërkesave të klientit gjithmonë, dhe në basi e kemi vendosur si bazë se ku jemi me pikturën, pasaj i qojmë edhe klientit një fotografi të pikturës që ta shofi, që ta aprovoj, edhe në qofë se ka në ndryshim të vogël të cilin na akomodojmë dhe më mbrapa pastaj vendosim kur bëhet, kur kompletohet piktura. Hasni në punën tuaj në klient në thojza kokfort që duan të dalje tyrja, apo jeni ju më kokfort si artist që jeni dhe që jeni ju që i kapni ata përdore? Klientët në përgjithësi klientët janë të kënaqur. Sepse domethënë ne mundohemi që t'i qëndrojmë rigoroz edhe anës profesionale edhe kërkesave të klientëve. Kështu që bëjmë një miks të dyjave. Motoja jonë është që ne përdorim duar tona për të arritur dëshirën dhe kërkesën e klientit. Shikoj këtu në shpinën tonë janë katër piktura të katër figurave më të shquara të kombit shqiptar. Që lidhje kanë këto me punën tuaj? Pse ndodhin këtu? Ka kohë, në fakt, ideja lindi disa vite përpara, kur u bë inaugurimi i Obamës. Blendi bërë një pikturë të Obamës që u shit në një kanal shitje QVC në Amerikë. Po. Edhe ishte vërtet një sukses. Edhe që atëherë menduam që tani që po afrohej, domethënë 100 vjetori. Qartë. Donim të bënim që atëherë diçka për Shqipërinë, për shqiptarët, për vendin tonë. Një produkt që ti përshtatet. Një produkt që ti përshtatet. Dhe kjo ishte, si të thuash, ajo pika kulminante, sepse 100 vjetori pavarësisë është një datë shumë e rëndësishme për gjithë shqiptarët. Kështu që menduam që zgjedhim disa nga figurat kryesore që mbulojnë jo vetëm zonën e Shqipërisë, por edhe zonën e Kosovës, sepse gjithë kjo zonë domethënë janë shqiptarët. Në pamjet parë, të katër këto punime të befasojnë.
Tani ju si artiste, mund më thoni me fjalë të kuptueshme edhe për mua edhe për televizionin se pse janë, pse kanë këtë fuqi befasuese këto punime. Kryesorja është që është shpenzuar jashtëzakonisht shumë punë. Domethënë kemi muaj e muaj që punojmë. E para punës është kërkimet që kemi bërë në të gjithë në internet, që kemi parë fotografitë, kemi lexuar historinë, kemi parë se çfarë ndryshimi ka pasur nga një epokë në tjetrën. Kemi parë elementët që përbëjnë për shembull pikturën e Skënderbeut. Qartë. Jemi munduar që Skënderbeu të ketë profilin e vet, ashtu siç e kanë në mendjen e vet gjithë shqiptarët, që ka qenë luftarak, ka marrë pjesë në betejat e Shqipërisë kundër turqëve. Nga ana tjetër po të shohësh për shembull Ismail Qemalin. Jemi munduar që të përdorim flamurin që ka pas Ismail Qemali atëherë, i cili ka qenë ndryshe nga flamuri që ne kemi sot dhe nga flamuri që është ka qenë në kohën e Skënderbeut. Keni përdorur shumë tone të ngrohta me sa dalloi te Ismail Qemali. Çfarë keni dashur të theksoni me këto tone të ngrohta? Ismail Qemali ka qenë diplomat. Domethënë ka qenë ai njeri që arriti ta çojë Shqipërinë ta ngrejë nga ana cilësore, të bëjë shqiptarët të ndjehen krenar për veten e tyre. Dhe ti marim dhe këto të tjera duke filmuar që nga Nën Tereza. Po të Nën Tereza, qëfar keni sjellur të reja aty? Në fillim e menduam ta trajtojmë thjesht nga ana paqësore, me shërbimet që ja ka bërë, që i ka sjell njerëzimit. Dhe pastaj menduam, në përgjithësi huajt nuk e din që Nën Tereza është shqiptare. Kështu që do donim që ta sillnim atë idenë që Nën Tereza është shqiptare, prandaj vendosim që të vëmë flamurin me Nën Terezën. Te cila fotografi jeni bazuar për të sillë Nën Terezën? Të gjitha pikturat në përgjithësi kemi bërë goxha kërkime. Domethënë kemi parë, bazuar vetëm te një foto. Jo, kemi parë fotografi të ndryshme. Dhe kemi parë se cila nga cila kënd dhe nga cila an duket më mirë. Fytyra që të krijosh domethënë një imazh të përgjithshëm që të sjelli atë plotësimin asaj figure tek publiku. Do të thonë vetë vlerave që ka një fotografi, ju i shtoni edhe vlerat që sjell piktura me ngjyrat, me dritjet, me diçka tjetër. Do të thonë ka vlerat artistike dhe sidomos vlerat profesionale, sepse jemi munduar që çdo portret, çdo element të portretit të ketë një vlerë. Mos jenë thjesht një portret që ke parë një fotografi dhe të duket njësoj si ke fotografi. Edhe dy fjalë edhe për figurën emblematike shqiptare të Kosovës, Ibrahim Rugovën. Çfarë keni sjell të re në figurën e tij nëpërmjet gjuhës së pikturës? Te figura e Rugovës kemi dashur që sjellim të tregojmë në përgjithësi zgjuarsinë, urtësinë e këtij si person. Edhe si politikan. Edhe si politikan, edhe diplomacinë që ka pasur, edhe atë shpirtin njerëzor përmes buzëqeshjes dhe përmes butësis në trajtimin e portretit. Sa të tillë mendoni se do të jeni në gjendje të punoni për të plotësuar kërkesat e shqiptarëve këtu në Kanada? Me qenë se është 100 vjetori, ne menduam që të bëjmë një limited edition, një numër të kufizuar. Të këtyre pikturave dhe menduam që të jetë 100, me qenë se është 100 vjetori pavarësisë. 100 për çdo piktur. 100 për çdo piktur. Dhe si mund porositen këto? Këto do të porositen përmes website-it ton, edhe përmes informacione në numrin e telefonit. Qartë. Cili është roli që luan bashkëshorti juaj në këtë biznes? Se është hera dytë që unë kam rastin të ju intervistoj vetëm ju, po me qenë se ai më duket shumë modest, kam dëshirë ta dëgjoj nga ju, domethënë një vlerësim. Bashkëshorti luar në rolin më të madh në këtë biznes. Domethënë ai e ka ngritur biznesin deri në këtë nivel, vazhdon të punoj me orë të gjata. Dhe domethënë të mbuloj të gjitha territorin e biznesit, jo vetëm pikturën, po edhe menaxhimin, edhe shitjet. Kështu që luan një rol shumë të rëndësishëm në këtë biznes. Edhe gjëja e mirë, domethënë, është që ai është artist vetë. Kështu që çdo gjë që bëhet, kalon përmes tij, kalon një proces aprovimi, diçka që atij i duket që nuk shkon, kthehet mbrapsh. Kështu që klientët janë të sigurt që punën që do marrin e kanë 100% profesionale. Redina, unë ju uroj shumë sukses në këtë sipërmarrje interesante dhe në mënyrë të veçantë me produktet tuaja më të fundit. Faleminderit. Këto katër vepra arti të shkëlqyera për mendimin tim. Ju uroj sukses dhe ju përgëzoj. Faleminderit.
Vitin e kaluar, u mbushën 85 vjet nga lindja e këngëtarit lirik të operas shqiptare Ibrahim Tukiqi. Kronika që vion na sjell atmosferën e veprimtarisë që u mbajt nga dy djemtë e tij në Tiranë për ta nderuar dhe kujtuar si një figurë të madhe të muzikës shqiptare. Këto pamje janë marrë nga kamera jonë në Tiranë gjatë mbrëmjes galate organizuar nga Teatri i Operës dhe Baletit me rastin e 85 vjetorit të lindjes së tenorit shqiptar, artistit të poplit Ibrahim Tukiqi. Organizatorët dhe drejtuesit e ceremonisë shfaqje ishin dy djemtë e këngëtarit të shquar, kompozitori David Tukiqi dhe pianisti Genc Tukiqi. Jam shumë i emocionuar dhe një shumë të vështirë me gjithë fjalë me fol për atë artist çka meriton ai në vetvete. Sepse unë duke jetu një jetë të tërë me te, një vlerat e tij janë gjithat dimensionet njerëzore, artistike, shoqërore, umane. Pra ai ka qenë një artist i përmasave për mendimin tem botërore. Kudo që ka shku, ai ka pru një mend shumë të madh Shqipërisë. Dhe ne gjithë shokët, miqtë e tij dhe gjithë kombit duhet mburret me figurën e tij emblematike. Sigurisht është një nër këngëtare që ka lënë gjurmë të jashtëzakonshme në jetën artistike shqiptare. Mund ta quaj poliartist, duke kënuar gjini të ndryshme, duke nisur nga ajo operas deri tek kënga popullore Shkodranet, të cilën ai ka kënuar aq bukur dhe ka trashëguar në mënyrë fantastike. Dhe sot kur e dëgjoj habitem, domethënë me çfarë kulture dhe me çfarë pasioni ka kënduar dhe padyshim ka lënë mbresa, më mirë me thënë një shkollë për gjithë brezin e ardhshëm të pashtershëm. Desha të shtoj edhe për qoftë për lojën e shkëlqyeshme të Gencit, por kryesisht edhe për krijimtarinë e Davidit, e cila duhet vlerësuar sepse ishte një koncert mash, një koncert një orë e gjysmë ose dy orë me krijimtari të re shqiptare. Them që u dëgjua me shumë interes nga Ardashtit, them që është një merit e jashtëzakonshme, një arritje për mu, sidomos të gjitha veprat ishin të skalitura, mirë dhe sinqerisht e uroj që të ketë sa më tepër krijimtari bashkë me vllajën e tij Gencit, të cilin padyshim e shohim shpesh në skenat tona dhe gjithmonë e duam sepse dihet tashmë se kush është. Them drejtën, baba im e ka meritu këte, sepse ai qysh kur ishim të vegjel, ishte një larg pamës, e parashikoj që unë do t'jem një kompozitor dhe dirigent. Dhe me qik diktaturim ka vull me studiu ditë të para, pastaj mu ba, si me thënë, një refleks dhe unë t'ashtë i punoj vetë, edhe së shma kërkon kush, shkoj e mbyllim atje dhe, si me thënë, është bërë një gjë normale. Po në fillim isha shumë lojtësak, si themi në Shkodër, shëqep me lujtë futbol, shëqep me netë 4 orë në pjanë, vaj, kërkohë të 4 orë, të të donë disiplinë kërë zanatë. Që ishte kjo dëshirë në këtë 85 vjetor, ku t'i lini ideja për të bërë këtë koncert? Dhe drejten është motre që është në New York, Lilka, që mendoj që t'i bëjmë një koncert, po pastaj isha unë që u do të bëja, se unë jam ai që shkruaj e kompozoj. Kështu që nuk është punë një ditore, është një punë për 5-6 muaj që u punoj, për këtë koncert janë gjithë veprat e shkruar nga e para, janë të shkruar me shpirt, janë të shkruar me dëshirë për të shku muzika ime nga zemra ime direkt te spektatori. Jo me mendu ç'a desh thot, por ta shijoj, ta çloj, edhe t'i ngjall emocionin. Pak fjalë të lutëm për Ibrahimin si artist, si baba, si familjar. Po, të them drejtën, baba ndonë se jeton në altë në tjera dimensione, e unë mendoj që sonte ajo është këtu midis nesh,
ai është në shpirtin tem, është në zemën time, dhe u mendoj që gjithdom ai vazhdo në tjetoj tek ne. Pra ai është tek ato notat muzikore që unë kam shkru, bashkë me maman time, ato janë një energji tashma që unë mendoj që unë i përcjell në përmjet emocioneve që ndjej. Jam këtu me 4 fëmijët e mi, është një familje kompozume, po shumë unifikume, janë gjithë nipat dhe mbesat e Ibrahim Tukiqit, janë në shpinë tonë flitet Shqip naturisht, frëngjisht, japonisht dhe italisht. Është Majku, Matilda, Nadia dhe Abrahami. Ky koncert i sonde, përse ishte? Për Ibrahimi. E ke njohur dijan? Po. A mund ma tërgosh si ishte? Ka ken me floks bars, edhe ka ken shumë mirë, edhe unë nuk me kujto e që mirë, sepse kam ken e vogël. A këndonit bashkë? Ja, ne mund t'ju këtnojmë një kangë që kjo gjyshja kam su, po kjo ka arru. Po, mund t'ja kujtojmë? Se moj qike, ori qik ma, këtnoj për... Po, si, është këngë e bukur. O, ti po këtën moj qik, besa bukurie. O, ti po këtën moj qik, besa bukurie. Për shërbime catering, torta dhe ëmbëlsira të shumë llojshme dhe për çdo rast, European Patisserie është zgjedhja më e mirë. Traditë, cilësi dhe shërbim. Ja ku mbritëm të dashur teleshikues tek minutat e njoftimeve komunitare. Agjencia e udhëtimeve Sunny Shores Travel njofton shqiptarët me banim në Kanada se ka bërë publik çmimet e fluturimeve drejt qyteteve shqiptar për sezonin vjesht 2012 deri në qershor 2013. Çmimet për Tiranë në fund të tetorit deri në fillim të dhjetorit vetëm $900 duke përfshirë dhe taksat. Gjithashtu ofrohen edhe paketa të ndryshme udhëtimi për të vizituar kryeqytetet shqiptar me rastin e festimeve të 100 vjetorit të pavarësisë. Merrni kontakt më njëherë me agjencinë Sunny Shores Travel. Para disa javësh, këngëtari i mirënjohur shqiptaro-kanadez me banim në Toronto, Mujahedin Studenica, nxori në Prishtinë albumin e tij më të ri me shoqërim muzikor nga grupi Say Band. Repertori përfshin këngë lirike, dasme, si dhe qytetare argëtuese. Për gëzime të ndryshme familjare dhe vëllimtari komunitare, Mujahedin Studenica me grupin e tij këtu në Kanada, ju mirëpret në numrin e shënuar në ekran. Shoqata shqiptaro-kanadeze Kosova, që prej më shumë se 12 vjetësh në shërbim të komunitetit me këshilla, informacione dhe rekomandime për të porsa ardhurit, për kthime dokumentash dhe në gojë, ndihmë për refugjatët si dhe për aplikime të ndryshme emigrimi. Zyra qëndron e hapur 6 ditë javës dhe për takime me këshilltarin dhe drejtuesin e qendrës, zotin Agim Hadri, telefononi në 416-760-0172. Shoqata shqiptaro-kanadeze me qendër në Toronto po përgatitet për festimet me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë. Radha e veprimtarive do të kulmojë me një koncert të madh festiv me një program të pasur artistik ku do të marrin pjesë artistë shquar shqiptar me banim në Kanada, Amerikë dhe Shqipëri. Për këtë kërkohet bashkëpunimi i bizneseve shqiptar në Kanada për të mbështetur financiarisht këtë koncert, por njëkohësisht për të paraqitur fuqishëm me reklam për para spektatorëve të shumë që priten të marrin pjesë. Shoqata u bën thirrje pra biznesmenëve shqiptar të marrin më njëherë kontakt me drejtuesit e saj për mënyrën e kryerjes së dhurimeve dhe për të mësuar format e reklamimit në të gjitha format e mundshme. Mbështetni shoqatën shqiptaro-kanadeze në veprimtarinë më të rëndësishme artistike që prej themelimit të saj. Të dashur teleshikues, të shtunën ardhshme do të transmetojmë pjesë nga dokumentari i kushtuar dëshmorit të kombit Indrit Cara. Është një prodhim i bashkëpunëtorit ton, Zotit e Sateliti, me mbështetjen financiare të Qendrës Kombëtare të Filmit. Ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj një pasdite sa më të këndshme. Miru pafshim, të shtunën ardhshme.